Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Flet mjeku, infektimi nuk ndodh në rrugë, as në plazh, por ja vendi ku mund të infektohemi më shumë. Imunologu shumë i njohur tashmë, Gens Sulcebe, ka dhënë një intervistë ku shprehet se që ndryshmëria e koronavirusit është e lartë, por infektimi ndodh në ambiente të mbyllura dhe jo në rrugë apo në plazh, ndaj duhet të jeni të kujdesshëm kur jeni në ambiente të mbyllura. Duhet të kujdeseni në përdorimin e maskës dhe të disinfektuesit që duhet të përdorni gjithmonë. Ai është shprehur, është e vërtetë që të gjithë viruset sezonale janë të shprehur në periudha të ftohta, ndërsa në të nxehtë zhduken. E njëjta gjë pritet të ndodhte edhe me Covidin, por kjo nuk u vërtetua. Kjo me sa duket tregon se kemi të bëjmë me një virus që efikasiteti i tij është shumë i lartë, ndaj duhet të jemi të kujdesshëm. Ai thot gjithashtu se duhet të dim se infektimi nuk ndodh në rrugë, në plazh, por ndodh në ambiente të mbyllura, të cilat në ver janë me ajër të kondicionuar. Nuk besoj se nëse dalim sot në 35 gradë rrezikojmë, por në ambiente të mbyllura rreziku është më i lartë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja